Surja El Kef Mekase 110 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Qdo lavd dhe falenderim I përket Allahut I cili i shpalli robit të vetë Muhamedit Një liber të dëlir Nga qdo shtrembërim një liber të drejt, për të paralajmëruar në përmjet ti, dënim të ashpër për jo besimtarët, dhe për të dhënë lajmin e mirë besimtarve, të cilët bëjnë veprat të mira, se për ta do të ketë një shpërblim të bukur, gjeneti, në të cilin do të qëndrojnë për herë, si dhe për të paralajmëruar ata që thonë, Allahu ka një birë. Ata nuk kanë kur farë djenije për këtë, as etërit e tyre. Sa fjale rënd është ajo që del nga goja e tyre, ata flasin vetëm gënjeshtra. A mos val, do të vrasësh vetën nga piklimi nëse ata nuk besojnë në këtë fjalë kuran? Që gjë që gjendet në tokë, ne e kemi bërë stoli për të, për të provuar se kush prej tyre punon më mirë. Dhe ne Do t'a bëjmë të shkret gjithë shka që gjendet në të. Val, a mendon ti se banorët e shpelës dhe rakimit ishin një qudi nga mrekulit tona? Kur disa djelëmosha u strehua në shpelë dhe than, o zoti yn, na jebë më shirë nga anajote dhe përgatit nga përsieljet të drejtë. Ne u ambyllëm veshët atyre duke lën të flinin në shpelë për shumë vjet. Pas taj, i ngritëm, për të marrë vesh se cili nga të dyja grupet do të vlerëson të më mirë sa ko kishin qenë të strehuar. Ne po të tregojmë ty historinë e tyre, si pas së vërtetës. Ata ishin djelmosha që besonin në zotin e tyre, dhe ne i forcuam në rrugën e drejtë. Ne i forcuam zemrat e tyre, kur ungritën e thanë. Zoti ynë është Zoti i qijeve dhe i tokës. Ne nuk do t'i lutemi as një Zoti tjetër përveç ti, sepse atëherë do të thoshim një gënjeshtër të madhe. Ky populli yn ka zgjedhur në vend të ti i Zotat të tjerë, ndonë se ata nuk usielin dot as një provë të qartë. E kush është keqë bërës mëj madhë se a i që trilon gënjeshtra për Allahun? Kur ju ti lini ata dhe gjithë që adhurojnë në vend të Allahut, gjeni stre në shpel. Zoti juaj do t'ju mbuloj me mëshiren e ti dhe do t'ju përgatis mënyrën nga e cila do t'keni dobi. Ti, o Muhammed, do t'a kishe par djelin kur lindë se si anohi nga e djatha e shpelës të tyre dhe kur përëndonte, ata i lindë në anën e majtë, ndërkohë që ata gjendeshin në mesin e saj. Kjo është nga shenjat e Allahut. Sa për atë që Allahu e udhëzon në rrug të drejt, pikërisht, a i është i udhëzuari. E sa për atë që a i e lënë humbje, ti me siguri nuk do të mund t'i gjesh mbrojtës që ta udhëzoj. Dhe po të kishe qenë atje, do të mendoje se ata ishin zgjuar, por ata, ishi në gjumë. Ne i rotullonim ata herë në krah të djathët e herë në të majt, kurse qeni i tyre rrinë të shtrirë me dy këmbët e para në hyrje të shpelës. Si kur ti kishe parë, ti do të ikje nga ata dhe do të të kaplon të frika. Kështu pra, ne i zgjuam që të pyesnin njëri tjetrin. Njëri nga ata, tha, sa keni ndenjur në gjumë? u përgjigjen Kemi qëndruar një dit a një pjesë të ditës Disa a than Zoti juaj e di më mirë se sa keni ndenjur Dërgoni njerin prej jush në qytet me këtë monedh argjendi tuajën E letë shikoj se cili ushqim është mëj pastër Letë ju siel diska prej ti Letë silët mirë dhe askush të mos marrë vesh për ju Me të vërtet, nëse ju zbulojnë, ata do t'ju gjuen me gur, ose do t'ju kthejn me forc në fene tyre, dhe atëherë nuk do të shpëtoni, kur se si. Dhe kështu, ne bëm që ata të zbuloheshin, me qëllim që të dihej se premtimi i Allahut është i vërtet, dhe që të mosket as një dyshim për orën e kiametit se ajo do të vi. Kur ata banorët e qytetit, po haheshin me njëri tjetrin për këtë rast, disa thoshin. Ndërtoj një atyre në hyrje të shpelës një ndërtes. Zoti i tyre i njëh më mirë ata. Ata që e fituan qeshtjen e tyre, thanë, ne do të ndërtojmë një faltore mbi ta. Do të thonë, ata ishin tre veta, e qeni i tyre ishte i katërti. Disa, do të thonë, ata ishin pes veta, e qeni i tyre ishte i gjashti, duke ha për atë që është e fsheht. Kurse të tjerë, do të thonë, ata ishin shtat veta, e qeni i tyre ishte i teti. Thuaj, o Muhammed, zoti im e di më mirë numurin e tyre, vetëm pak veta din diçka rreth tyre dhe mos polemizo rreth tyre përveç se në mënyrë të përcipt dhe për ata mos pyet askënd. Asnjëherë mos thuaj për çfarë do gjëje qoftë se me siguri që nesër do ta bëj këtë pa shtuar në dasht Allahu. Dhe kur të harrosh të thuash në dasht Allahu Kujtoje Zotin tënd e thuaj Shpresoj se Zoti im do të më udhëzoj atë që është më e mirë dhe më e dobishme nga kjo. Ata që ndrua në shpelën e tyre 300 vjet djelor, duke shtuar 9 për vitet hënore. Thuaj, o Muhammed, Allahu e di më mirë sa kanë që ndruar. A ti i përket fshetësia e qijejve dhe e tokës. Eh, sa mirë sheha i qdo gjë dhe sa mirë që dëgjon. Njerëzit nuk kanë tjetër mbrojtës përveç ati dhe a nuk e ndan me askënd për shtetin e vetë. Dhe ledzo atë që të është shpadhur ty nga libri i Zotit të Askush nuk mund të ndryshoj fjalet e ti dhe ti nuk e për të gjetur kurfar strehe përveç se te ka i dhe ndro me ata që i luten Zotit të vetë në mëngjez dhe mbrëmje, duke dëshiruar fytyrën kënaqësin e ti dhe mos i shmang syt nga ata të këtë tjerët, duke dëshiruar stolit e shkëlqimin e kësa jete. Mos dëgjo atë, zemrën e të cilit, ja kemi lën mos përfilëse, ndaj përmendje son, e që shkon pas dëshirave të veta, duke shkelur qdo kufi, në veprimet e veta. Dhe thuaj, e vërteta është nga zoti juaj, kushtë doj, letë besoj, e kushtë doj, letë më hoj. Ne kemi përgatitur për mohuesit huesit një zjarë që do t'i rethoj nga të gjitha anët si qadra. Nëse do të kërkojnë ndihmë, do t'u jepet një ujë si dzehja e shkrirë që do të apërcëlloj fëtyratë sa pije e të mershme është ajo, e sa strehimi keq është a i zjarri. Sa për ata që besojnë dhe bëjnë veprat të mira, sigurisht që ne nuk do t'u ahumbim shpërblimin pun mirëve. Pikërisht, atyre u përket gjeneti i adnit në për të cilin rjedhin lumej. Ata do të stolisen atje me byzilyk ari dhe do të vishen me robat e gjelbra prej mëndafshi të hol dhe armaci duke ndenjur të mbështetur në shtretër të lartë, sa shpër blimi mrekulueshëm dhe sa vendbanim i bukur. Dhe je po atyre si shembul ndodhin e dy njerëzve. Njerët prej tyre, ne i kishim dhenë dy kopshte vreshtash që i kishim rrethuar me hurma e midis tyre kishim bër fusha drifi. Të dy kopshtet jepnin frutet e veta pa u munguar asgjë, dhe bëm që mi disë tyre të rrithë dhe një lumë. A i pati prodhim të bolshëm dhe i tha shokut e vetë duke biseduar me të. Unë kam më shumë pasurisë e ti dhe kam rreth më të fortë. Pastaj, hyri në kopshtin e vetë dhe duke qeni pa drejt me vetë vetën, tha. Unë nuk mendoj se kjo do të shkatrohet ndo njëherë dhe nuk mendoj se do të arri ndo njëherë ora e kiametit. Por, edhe nëse do të më kthejnë të zoti im, sigurisht që do të gjej një vend më të mirë se ky kopësht. Shoku i ti, i tha, duke biseduar me të. A e mohon ti atë, i cili të ka kryuar nga dheu, pastaj nga pika e farës dhe të bërim më në fund njëri të plot? Sa për mua, unë besoj se Allahu është zoti im dhe zotit tim unë nuk i shoqeroj asë kënd në adhurim. Do të ishte më mirë për ty si kur të kishe thënë, kur hyre në kopshtin tënd. Kështu ka dashur Allahu, nuk ka fuqi përveç se në përmjet Allahut. Nëse ti she se unë ka më pak pasuri dhe pasardhës, dije, zoti im, mund të më japë diçka më të mirë se kopshti ytë, ndërsa në kopshtin tëndë, mund të dërgoj një shkatërim nga qieli e të gdhi rafsh pa asgjë, ose të bëj që u i ti, kopshtit, të humbas në thellësi e të mos mund të gjesh kur më. Dhe pasuria e ti e mohuesit u shkaterua, kurse a i i rihit e duart për gjithshka që kishte shpenzuar në të pronën e vetë, e që tashmë ishte shkretuar nga ranjët dhe thëriste. Ah, si kur të mos i kisha shoqeruar zotit tim, asë këndë. Kështu, a i nuk pati kur farë refi që të ndimon të kunder Allahut dhe asë që ishte në gjendje të mbron të vetë vetëveten. Në një rasë të tilë, mbrojtja vjen vetëm nga Allahu, i vërteti. A i është mëj miri për të shpërblyer dhe je për më të mirë. Jepu atyre shembulin e jetës së kësaj bote. Ajo është si ujë që ne e lëshojmë nga qielli. Bimësia në tokë përzihet me të, por pastaj bëhet si bar i that, të cilin e shpërndan era. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Pasuria dhe djemt janë stoli e jetës së kësaj bote. Por veprat e mira që mbeten për herë, janë më të mira të zoti ytë sa i përket shpërblimit dhe janë më të mira sa i përket shpresës për shpëtim. Ditën, kur ne do t'i shkullim malet, do t'a shohësht tokën të zhveshur dhe do t'i të bojmë të gjithë njerëzit, palën asë këndë prapa. Ata do të silën të radhitur para zotit tënd e do të thuhet. Tashmë, na erdhët, ashtu si që ju krijuam herën e parë, ndonë se ju ojo besimtar, pretendonit se nuk do t'ju caktonim një takim rin gjalljen. Dhe libri i veprave të tyre do t'u vihet për para, e do t'i shohësh gjyna haqarët se si do të t'merrohen nga to që gjendën në të dhe do të thonë. Të mjerët ne! Qfar është kjë liber që nuk pas kalën as një vepër të madhe apo të vogël, pa e shënuar atë? Aty, do të gjejnë të shënuar gjithë shka që kanë punuar. Zoti ytë nuk i bën pa drejtësi, as kujtë. Kur u thamë engjëve, për ullu një nëse para ademit, ata u për përveç i blisitë. A i ishte një nga gjindet dhe nuk ju bind urdhërit të zotit të vetë. Atëherë, a do të mernit atë dhe pasardhësit e ti për mbrojtës në vendin tim, edhepse ata janë armisht të tuaj, sa këmbimi shëmtuar që është ky për keqë bërësit. Unë nuk i bëra ata dëshmitar të kërijimit të qijeve dhe të tokës, e as të kërijimit të vetë atyre, dhe sigurisht që unë nuk mund t'i marë si ndihmës ata që të të tjerët në humbje. Ditën kur a i do të thotë, thirin ata që ju mendoni se janë shokët e mi, ata do t'i thrasin, por nuk do të marin përgjigje prej tyre, dhe ne do të vendosim dërmjetyre barjerë. Të ligjt Do të shohin zjarin dhe do të binden, se me të vërtet do të bie në të dhe nuk do të gjenë largim prej ati. Sigurisht, në këtë kuran, ne u kemi shpjeguar njerëzve qdo loj shembuli, por njeriu kundërshton më tepër se qdo kryje e stjetër. Qfar i pengon njerëzit të besojnë kuru vjen uvëzimi dhe të kërkojnë falje nga zoti i tyre? apo presin vetëm që të pësojnë fatin e popujve të parë, ose që të vi dënimi i hapët. Ne, i qojmë të dërguarit vetëm si për cjeles të lajmi të mirë dhe para lajmërues, por, mohuesit e besimit polemizojnë me argumente të rreme për të adobësuar të vërtetën, ndërsa shenjat dhe para lajmërimet e mia i marrin për talje. Kush është më i pa drejtë se a i që kur ja kujtojnë shpaljet e zotit të vetë, largohet nga ato dhe haron që kanë bërë duart e ti më parë. Ne kemi vën perde në zemrat e tyre që të mos e kuptojnë atë kuranin dhe ua kemi rënduar dhe shët. Edhe si kur ti ti thërasësh ata në rrugën e drejtë, ata kur nuk do të uvëzohen. Por zoti ytë, është falësi plot më shirë. Si kur t'i dënonte ata për qëfar kanë bërë, a i do t'ua shpejton të dënimin, por ata i pret një qast i caktuar, nga i cili kur nuk do të shpëtojnë. Ato qytete, ne i shkatoruam kur banoret e tyre bëndë këqia, dhe për shkatorimin e tyre, ne kishim caktuar një afat. Kujtoj, kur Musaj i tha djeloshit që e shoqeronte. Nuk do të pushoj se e curi, derisa të arri në vendin ku takohen dy detet, edhe nëse do të më duhet të udhëtoj për shumë ko. Dhe kur arritë në vendin ku bashkoheshin dy detet, ata e haruan peshkun e tyre dhe a i rëshqitin det duke e hapur atë si tunel. Kur kaluan më tej, Musaj, i tha shoqëruesit të vet. Na jep drekën ton, sepse jemi lodhur nga ky udhëtimi yn. Ai u përgjigj. Shiko. Kur ndaluam tek ai shkëmbi, unë harrova peshkun. Vetëm djalli më bëri ta harroj e nuk ta thash se peshku mori rrugën nga deti në mënyrë të habitshme. Musa i tha: "Kjo është ajo që po kërkojmë." Andaj, u këthyen në përgjurmet e veta dhe gjetën një prej robërve tanë të cilit i patëm dhuruar më shirë prej nesh dhe i kishë mësuar nga anajon dhije. Musaj i tha ati, a mund të të pasoj ty që të më mësosh edhe mua diçka prej diturisë drejt që të është dhe në ty? A i u përgjigjë, ti nuk mund të durosh do të me mua e si mund të durosh pa pyetur para diçkaje për të cilën nuk di asgjë? Musaj, tha, do të më gjesh të durueshëm në dasht Allahu e nuk do të të kundrështoj për asgjë. Hidri, i tha, nëse vjen pasmeje, mos më pyet për asgjë, derisa të të shpjegoj unë. Dhe kështu, unë nisën Kur hipën në një anije, a i, hidri, hapi një vrim posht. Musa i tha. Mos vale hape vrimën për tim bytur u e saj. Me të vërtet, ke bërë pun shumë të keqe. Hidri i tha. A nuk të thash se ti nuk mund të durosh me mua. A i u përgjigjë. Mos më qorto për atë që harrova, dhe mos më ngarko me vështirësi Në punët e mija Dhe që të dy Vajzduon të ecin Deris atakuon një djalosh të cilin A i hidri e vrau Tha musaj Përse vrave një njeri të pafajshëm Që nuk ka vrar as kënd Vërtet që ke bërë një pun të të mershme A i u përgjigj A nuk të thash se ti nuk mund të durosh me mua Musaj Tha Nëse pas kësaj do të të pyë sërish për që fardo gjëje, atëherë mos më mbaj më në shoqerin tënde. ndë. Tash më ke arsye të mjaftueshme nga anaime për të ndarë prej meje. Dhe që të dy, vazhduon të ecin, derisa arritën në një fshat dhe u kërkuan banorve të ti që të jepnin për të ngrën, por ata nuk i pranuan mësafirë. A ndeshën një murë që ishte duke u rëzuarë, dhe a i hidri e drejtoj. Musaj tha, si kur të kishe dashur ti, mund të kërkoj e shpërblim për këtë. A i tha, kjo është ndarja ndërmjet meje dhe teje. Unë do t'i shpjegoj ty ato gjëra për të cilat nuk mundet të durosh. Sa i përket anijes, ajo ishte pron e disat të varfërve që punoni në detë unë desha të dëmtoj, sepse prapa tyre gjende një mbret, i cili merte me dhun, qdo anije të mirë. Sa për djaloshin, prindërit e ti ishin besimtar. Ne e dinim se dashuria për të, do t'i qonte ata në të keqe dhe mohim, dhe dëshiruam që zoti i tyre, në vend të ati, tu jepte një më të mirë, më të pastër dhe më të mëshirë Esa i përket murit, a ju ta konte dy djel moshave jetim në qytet, dhe nën të gjendej një thesari tyre. Baba i tyre kishte qenë njeri i mirë, pranda i zoti ytë, dëshiroj që ata të arrinin moshën e pjekuris e të nëzirnin thesarin e tyre, si më shirë nga zoti ytë. Unë këtë, nuk e kam bërë si pas gjykim tim. Ky? është shpjegimi i asaj për të cilën ti smunde të duroje. Ata, hebrejt, të pyesin ty Muhammed për dhull karnenin, thuaj. Unë do t'ju të regoj disa lajme për të. Ne i dham ati mundësi në tokë dhe i dham mjete e rrugë për të arritur qdo gjë kështu që a i unis në një rrugë. Kur arriti në vendin e përëndimit të djelit, pase a i po ulej në një burim të zi balte dhe në afërsit të ti, gjeti një popull. Ne tham, o dhull karnein, mund t'i ndëshkosh ata, ose mund t'u bësh mirë atyre. A i tha, sa i përket ati që bënd të këqia, ne do t'a ndëshkojmë, e pastaj do të kthehet te Zoti i vet, i cili do ta ndeshkojë me një dënim të rënd. Sa për atë që beson dhe bën vepra të mira, ati i takon shpërblimi më i mirë dhe do t'i premtojmë ati lehtësira. Pastaj, ndoqi një rrug tjetër. Kur arriti në vendin e lindjes e djelit, a i e të lindete mbi një popull të cilit ne nuk i kishim dhe gjë për të mbrojtur nga djeli. Kështu ndodhi dhe ne dinim gjith shka për të. Pastaj mori një rrug tjetër. Derisa kur arriti në mes dy malesh, gjeti rrëz tyre një popull i cili po thuaj nuk kuptonte as një të folme. Ata than, o dhull karnein, vërtet, i e gjugjët dhe me gjugjët janë nga të në tokë. A të të japim një pages që të ndërtosh një pend midis neshë dhe atyre? A i tha. Ajo të cilën ma ka mundësuar zoti im, është mëj mirë nga pagesa juaj, por më ndimoni mua me krah, do të ndërtoj një pend midis jush e atyre. Më silni bloqe hekuri. Dhe kura i i rafshoj dy anët e thepisurat maleve, tha fruin i zjarit, deri hekurit të skuqet si zjarri. Pas ta i tha, mësil një bakër të shkryrë që ta hedh në të. Kështu, ata, i e gjugjët dhe me gjugjët, nuk mundën që ta ka përcenin pendën dhe as nuk mundën që ta hapnin vrim në të. A i tha, kjo është mëshirë nga zoti im Kur të vi premtimi i Zotit tim, a i do të rafshoj atë pendën. Premtimi i zotit tim është gjithë një i vërtet. Atë të dit, ne do të bëjmë që të vërshoj njëri mbi tjetërin si valet e detit dhe do t'i fryhet surit e do t'i të bëjmë që të gjithë së bashku. Atë të dit, do t'u atregojmë haptazi, tazi, gjehenemin, mëhuësve, të cilët i kishin sy të mbuluar para këshillave të mija, dhe të cilët nuk mund të dëgjonin. Val, a mendojnë mohuesit se do të mund t'izjedhin robërit e mi si mbrojtës në vendin tim? Ne, e kemi përgatitur gjehenemin si vend banim për mohuesit. Thuaj, a doni t'ju lajmëroj për ata që mësë shumëti humbasin nga punët e veta? Për ata! përpjekja e të cilve ka qene kod në jetën e kësaj bote, ndërko që mendonin se po bënin të mira. Këta janë ata që nuk kanë besuar në shpaljet e zotit të tyre dhe në takimin me të. Punët e tyre do të fshihen, andaj ne nuk do të vëm kur far peshe për ta për veprat e tyre në ditën e kiametit. Shpërblimi i tyre, do të jetë gjehenemi për shkak të mohimit të tyre dhe për shkak se talëshin me shenjat e mia dhe të dërguarit e mi. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vebrat të mira, do të kenë për banesa kopështet e firdeusit, ku do të qëndrojnë për herë duke mos dëshiruar as një ndryshim. Thuaj si kur deti të ishte boj për të shkruar fjalet e Zotit tim, sigurisht që a i do të shterej, para se të soseshin fjalet e Zotit tim, edhe si kur ne të silnim si ndihm edhe një det tjetër si a i. Thuaj, unë jam vetëm një vdekatar si ju, që më është shpalur se Zoti juaj është një Zot i vetëm. Kështu, kush shpreson Takimin me Zotin e vet. Le të bëj vepra të mira dhe të mos i shoqëroj askënd në adhurim Zotit të vet.